Brün burada. Kujtojmë që luan me Shakhtar Donetskut. Ndërkohë, Jarmolenko përballë portierit. Vjen Konopljanka dhe goli 4. Goli 4, një marrëveshje e shkëlqyer përsëri mbrojtja jonë tragjike, fatale. Të ndëruar teleshikues, është më të vërtet për të ardhur keq. Shohim Shaparenkon i vetëm, i pambuluar. Jarmolenko pason tek shoku i tij, pikërisht Konopljanka, dhe të dy nga dy gola, me sa duket kanë dashur që të jenë të dy me nga dy gola në këtë takim. Ja kanë arritur qëllimin, 1-4 i qetë, gjaftot Jarmolenko, dhe këtu